Ministre e infrastrukturës Belinda Balluku, pa nga afërsirin e punimeve në rrugën që do të lidhë aeroportin e Vlorës me autostradën Fier-Vlorë, një vepër infrastrukturore që do të jetë pjesë e paketës e investimeve që pritet i japin zhvillim zonës. Ky aks rrugor po ndërtohet në një zonë kënaqore, çka e vështirëson procesin e ndërtimit. Jemi minus 2 metra nga niveli i detit, kështu që këtu të gjitha veprat kulluse dhe gjithçka tjetër kanë një rëndësi shumë të madhe. Edhe vetë pista e aeroportit ndiqet nga dy kanale kulluse në të dy anët, pikërisht për të mitiguar procesin e përmbytjes nga detit. Deri tani ka përfunduar 80% e volumeve të ndërtimit dhe është drejt përfundimit traseja e rrugës. Ne kemi krijuar një trend të ri që ne të gjitha projektet infrastrukturës i dorëzojm para afatit, kështu që do dëshironim që dhe nga ana juaj të kishim një angazhim që kjo vepër do të mbaroj para afatit pavarësisht kohës që aeroporti ka si afat kontraktual. Rruga që do të lidhë aeroportin e Vlorës me autostradën Fier-Vlorë është 2.9 km i gjatë me një gjerësi prej 12 metrash.